Horoskopi i plot për 8 shkurt 2026. Dashi. Sot do të ndiheni të mbushur me energji dhe motivim për të vepruar. Yjet ju inkurajojnë të merrni iniciativa të reja, sidomos në fushën profesionale. Mund të lindin mundësi të papritura për të avancuar ose për të nisur projekte që keni pasur në mendje prej kohësh. Megjithatë, kujdes me vendimet e nxituara, është e rëndësishme të analizoni çdo hap përpara se të angazhoheni. Në aspektin personal, komunikimi me partnerin do të jetë çelësi i harmonisë. Një bisede sinqert mund të zgjidhë keqkuptime të vogla dhe të forcojë lidhjen. Nëse jeni beqar, një takim i rastësishëm mund të ndezë interesin tuaj dhe të hap mundësi romantike të reja. Shëndeti kërkon pak kujdes, veçanërisht tek ata që ndihen të lodhur fizikisht. Një shëtitje e lehtë ose një ushtrim i vogël mund të rikthejë energjinë. Sot është gjithashtu një ditë e mirë për të fokusuar tek qëllimet personale dhe për të bërë plane për muajt e ardhshëm. Demi. Sot financat dhe siguria materiale do të jenë në qendër të vëmendjes suaj. Mund të keni ide të shkëlqyera për të përmirësuar gjendjen tuaj ekonomike, por kujdes me investimet e nxituara. Strategjia dhe planifikimi janë çelës për të arritur stabilitet afatgjatë. Në fushën personale, një mik i vjetër mund të rikthehet në jetën tuaj, duke sjellë kujtime të bukura dhe ndoshta edhe mundësi për bashkëpunime të reja. Marrëdhëniet familjare kërkojnë durim, sidomos nëse ka tensione të vogla që duhen zgjidhur. Sot është gjithashtu një ditë e mirë për të marrë vendime të rëndësishme lidhur me shtëpinë ose vendbanimin. Kujdesi për ambientin ku jetoni do t'ju jap qetësi dhe harmoni. Shëndeti është i qëndrueshëm, por mos neglizhoni pushimin e nevojshëm. Binja. Komunikimi është fuqia juaj më e madhe sot. Bisedat që zhvilloni mund të hapin dyer të reja, qoftë në punë, qoftë në marrëdhënie personale. Sot është një ditë për të dëgjuar me kujdes dhe për të kuptuar qëllimet e të tjerëve, jo thjesht për të folur. Në aspektin profesional, ide të reja mund të lindin dhe të jenë të vlefshme për projekte që janë në zhvillim. Një bashkëpunim i papritur mund të rezultojë i frytshëm, sidomos nëse jeni fleksibël dhe të hapur ndaj sugjerimeve. Në dashuri, është momenti ideal për të ndarë ndjenja dhe për të rritur afërsinë me partnerin. Beqarët mund të përjetojnë takime interesante që nuk duhet të injorohen. Në planin shëndetësor, mos lejoni që stresi i ditës të ndikojë tek energjia juaj. Praktikimi i meditimit ose relaksimi për disa minuta mund të ketë efekte jashtëzakonshëm. Gaforia. Sot intuita juaj është e fortë dhe ndjenja për siguri dhe stabilitet do t'ju udhëheqë. Fokusohuni tek familja dhe marrëdhëniet personale. Këto do t'ju sjellin qetësi dhe kënaqësi. Një aktivitet i thjeshtë në shtëpi, si rregullimi i ambientit ose organizimi një hapësire, mund të ketë efekt pozitiv mbi emocionet tuaja. Në punë, vëmendja tek detajet do t'ju ndihmojë të shmangni gabimet e vogla që mund të kenë pasoja më të mëdha. Sot është gjithashtu një ditë e mirë për të marrë vendime që lidhen me sigurinë tuaj afatgjatë. Në dashuri, afërsia emocionale është më e rëndësishme se ndonjë gjest i madh. Një bisedë e hapur mund të zgjidhë keqkuptime dhe të forcojë lidhje me partnerin. Beqarët duhet të jenë të vëmendshëm ndaj njerëzve që tregojnë interes të sinqert. Shëndeti është i qëndrueshëm, por mos neglizhoni kujdesin për dietën dhe aktivitetin fizik. Një shëtitje e vogël jashtë do t'ju rifreskojë dhe do t'ju jap energji për të ardhmen. Luani. Krijimtaria dhe energjia juaj shoqërore janë në kulmin e tyre sot. Është koha ideale për të nisur projekte artistike ose për të shprehur veten në mënyra të reja. Një ide që mund të duket e çuditshme sot, mund të rezultojë sukses në të ardhmen. Në dashuri, surprizat e vogla do të rrisin afërsinë me partnerin. Për beqarët, një takim i rastësishëm mund të kthehet në një lidhje të veçantë. Komunikimi me miq dhe familjarët do të sjellë mbështetje dhe këshilla të vlefshme. Në punë mund të shfaqen mundësi për të udhëhequr projekte ose për të treguar aftësitë tuaja kreative. Mos u friksoni të merrni përgjegjësi të reja. Kjo është koha për të dalluar. Shëndeti kërkon vëmendje ndaj energjisë së trupit. Ushtrimi i rregull dhe pushimi i mjaftueshëm do të ndihmojnë për të ruajtur vitalitetin tuaj. Virgjësha. Sot, organizimi dhe përqendrimi tek detajet do t'ju sjellin rezultate të dukshme. Çdo detyrë e përditshme që kryeni me kujdes do të ketë ndikim të madh afatgjatë. Mos u shqetësoni për gjërat që nuk mund t'i kontrolloni, përqendrohuni tek ato që mund t'i përmirësoni. Në punë, kjo është një ditë ideale për të rishikuar projekte ose për të përgatitur strategji të reja. Kujdesi për detajet do të bëjë diferencën mes një rezultati mesatar dhe suksesit të vërtetë.
Në aspektin personal mund të ndiheni të lodhur, prandaj planifikoni kohë për vetëkujdes dhe pushim. Në dashuri, komunikimi i hapur dhe i ndershëm me partnerin është çelësi. Beqarët mund të kenë takime interesante, sidomos në ambiente ku mund të shprehin interesin e tyre për diçka të përbashkët me personin tjetër. Shëndeti kërkon pak pushim dhe përkujdesje ndaj stresit. Meditimi dhe aktiviteti fizik i lehtë do të jenë të dobishëm. Peshorja. Sot sfida juaj kryesore është balanca mes punës dhe jetës personale. Kujdesi për të dyja aspektet do t'ju jap qetësi dhe do të shmang tensionet e panevojshme. Një aktivitet i vogël relaksues pas punës mund të ketë efekt të madh mbi energjinë dhe disponimin tuaj. Në fushën profesionale, një bashkëpunim i papritur mund të sjellë rezultate pozitive. Mos hezitoni të shprehni idetë tuaja, pasi të tjerët mund t'i vlerësojnë dhe të bashkëpunojnë me ju. Në aspektin personal, kushtojini kohë familjes dhe miqve të ngushtë. Kjo do të forcojë lidhjet dhe do t'ju sjellë kënaqësi. Në dashuri, surprizat e vogla dhe vëmendja ndaj detajeve do të rrisin afërsinë me partnerin. Beqarët mund të ndjejnë tërheqje për dikë që ka të njëjtin stil komunikimi dhe interes të përbashkët. Shëndeti është i qëndrueshëm, por mos neglizhoni ushqimin dhe aktivitetin fizik. Sot intuita juaj është më e fortë se zakonisht. Besoni tek ndjesitë tuaja kur merrni vendime të rëndësishme, sidomos ato që lidhen me financat ose marrëdhëniet personale. Çdo situatë ndërlikuar mund të zgjidhet me qasje të matur dhe analizë të thellë. Në punë, një ide e re ose një qasje ndryshme mund të hapë mundësi të jashtëzakonshme. Mos u friksoni të tregoni kreativitete dhe të merrni përgjegjësi të reja. Në aspektin personal, një bisedë e hapur mund të forcojë lidhje me partnerin dhe të shmangë keqkuptimet. Beqarët mund të takojnë dikë me ndikim emocional të fortë. Shëndeti kërkon kujdes ndaj tensionit emocional. Ushtrimi fizik dhe aktivitetet që ju japin kënaqësi do t'ju ndihmojnë të ruani ekuilibrin emocional dhe energjinë. Shigjetari. Sot është koha për të eksploruar ide të reja dhe për të mësuar diçka që zgjeron horizontet tuaja. Kur ajo për të dalë jashtë zonës suaj të rehatisë mund të sjellë mundësi të jashtëzakonshme në fushën profesionale ose personale. Në punë, kërkimi i njohurive të reja dhe aplikimi i tyre në projekte do t'ju vendosë në pozicion avantazhues. Bashkëpunimi me kolegët do të jetë produktiv dhe mund të lindë mundësi për projekte të rëndësishme. Në dashuri, spontaniteti dhe sinqeriteti do t'ju ndihmojnë të afroni partnerin. Beqarët mund të përjetojnë takime interesante që i shohin fillimisht si rastësore, por që mund të shndërrohen në diçka më serioze. Shëndeti kërkon kujdes për energjinë dhe mos e teproni me aktivitetet fizike intensive. Britsjapi. Qëndrimi i vendosur dhe disiplinimi janë tipare që do t'ju ndihmojnë sot të arrini objektiva të rëndësishme. Mund të lindin përgjegjësi të reja, por me qasje të matur dhe organizim mund t'i menaxhoni pa stres. Në punë, koncentrimi dhe planifikimi i mirë do t'ju ndihmojnë të përballoni çdo sfidë. Marrëdhëniet profesionale do të jenë të favorshme, sidomos nëse tregoni durim dhe aftësi bashkëpunimi. Në aspektin personal, kushtojini vëmendje familjes dhe partnerit. Një moment i qetë dhe i ngrohtë bashk mund të forcojë lidhjet. Beqarët mund të ndjejnë tërheqje për dikë me karakter të fortë dhe stabilitet emocional. Shëndeti kërkon kujdes ndaj lodhjes dhe ushqyerjes së shëndetshme. Ujori. Krijimtaria dhe shprehja personale janë në qendër të vëmendjes sot. Ide të reja mund të lindin dhe të kthehen në projekte konkrete në të ardhmen. Shfrytëzoni energjinë tuaj për të ndarë mendimet dhe ide me njerëzit që ju mbështesin. Në punë, iniciativa dhe inovacioni do t'ju vendosin në pozicione të favorshme. Bashkëpunimi me kolegët mund të sjellë zgjidhje kreative dhe të frytshme. Në aspektin personal, njohje dhe bisedat me miqt mund të sjellin kënaqësi dhe mbështetje. Në dashuri, sinqeriteti dhe hapja ndaj ndjenjave do t'ju afrojë me partnerin. Beqarët mund të takojnë dikë që i bën përshtypje për qetësinë dhe mendimet e thella. Shëndeti kërkon pak pushim për të ruajtur energjinë e përqendruar gjatë gjithë ditës. Intuicioni dhe empatia janë fuqitë tuaja më të mëdha sot. Ju mund të ndihmoni dikë në nevojë ose të bëni një ndryshim pozitiv në jetën e dikujt tjetër. Kushtojini vëmendje shenjave dhe paralajmërimeve që ju sjell intuita juaj. Në punë, aftësia për të kuptuar njerëzit dhe situata do t'ju ndihmojë të zgjidhni sfida komplekse. Marrëdhëniet profesionale përfitojnë nga bashkëpunimi dhe dëgjimi i kujdesshëm i kolegëve. Në dashuri, ndjenja dhe kujdesi për partnerin janë çelësi për një lidhje të qëndrueshme. Beqarët mund të takojnë dikë që i kupton dhe i mbështet në mënyrë të veçantë.
Shëndeti kërkon vëmendje ndaj ekuilibrit emocional dhe ushqimit të shëndetshëm.